Mirë se erdhët në studion tonë. Mirë se u gjeta. Faleminderit që jeni këtu bashkë me ne. Faleminderit ju, ma keni bërë pak me hile. Po, veç me fol për librin, më kishin fol për kuzhinën. Për kuzhinën. Do të rish tash jesh në fund të O, patjetër, po, pse jo, pse jo. Sepse kemi gatime fantastike nga Orana këtu. Ndërkohë libri juaj po vjen edhe në Prishtinë. Nesër do ta keni një themi publikim për Prishtinën. Po, në Prishtinë për shumë arsye. Mbaron vetëm Gjakovar me origjinë, po edhe historia e librit në qendër vet ka historinë e gjyshes time, në fakt, Gjakovare. Dhe ajo. Gjyshit dhe gjyshes, kështu që në një farë mënyrë është goxha e lidhur me Gjyshit dhe gjyshja nga ana e babait, apo jo? Nga ana e babait, nga ana e mamit i kam nga Dibra Madhe, kjo është dhe arsye pse më marr pak vesh nga kuzhina pastaj. Dhe Orana është nga Dibra Madhe, nga familja e saj, edhe përveç kuzhinës. Dibranët gatuin shumë mirë. Shumë mirë, gjithmonë na flet Orana edhe për traditat e Dibrës. Dhe ju edhe traditat keni gjurmuar dhe keni sjellë një histori e cila në fakt është histori e familjes tuaj, por besoj shumë kush, edhe këndena ndi kufirit, do t'a gjej vetën edhe historinë e familjes së tyre në për këto rreshta. Kam testuar në një farë mënyrë, sepse sot, jo më larkë se sot, isha me një grup gjakovarësh, paka shumë mosha ime, në më thënë 20 vjeç. Aty afër. Gjeneruata. Ishim me një, në fakt, për te shakas, ishim me një grup gjakovarësh dhe duke diskutu pak për historinë e familjes dhe shikoja që se cili për atyre ishin 7-8 veta, se cili për atyre kishë nga një historit një gjashme. Êshtë e kuptushme për Gjakovën sepse ka qenë një qytet kufitar direkt me gjonë Jugoslavis me Shqiprin, kështu që detyrimisht ata kanë pasur Gjakovarës gjithmonë njërën këmë këte e njërën këmë andej. E kanë konsideru si shpëtim pjesën